Sot një vit nga nisja e luftës në Ukrainë, një vit më parë, 24 shkurt ishte momenti kur tanket e Rusisë, duke filluar nga veriu I Ukrainës, shkelën kufirin dhe u drejtuan drejt Kievit në një luftë e cila supozohej se do të zgjaste vetëm disa ditë. Kievi do të binte më një herë, por një vit më vonë ja ku jemi, Ukraina vijon që të bëjë rezistencë. Populli I Ukrainës, udhëheqësit e Ukrainës në çdo qytet, në çdo fshat, në kryeqytet atje dhe në mbar botën janë duke treguar një vetmohim dhe trimëri e cila është një shembull për shumë kënd, paktën ky është opinioni. Janë të herpashershme, por për të folur për këtë do të kemi një lidhje tani në Skype drejt për drejt me Enxhi Nasufi, I cili është një fotoreporter dhe na sjell më shumë informacione nga terreni. Ai ndodhet në Ukrainë në këto momente, ka qenë atje gjatë gjithë kohës si miliona qytetarë e bashkëqytetarë të tij. Ndaj le ta përshëndesim e t'i urojmë mirëmëngjesi. Enxhi. Good morning. Good morning. Yeah. It's a real pleasure to be with you. Slavi Ukraine. Dua që të bëj një pyetje fillimisht se si ka ndryshuar jeta në Ukrainë gjatë këtij viti. My first question to you is how has life in Ukraine changed for the millions of Ukrainian citizens during this first year of war, and we hope it's the last and it ends soon? We still have 8 million of refugees. It's due to United Nations statistics, and of course, like economy is broken, and now is some part of Ukraine liberated by Ukrainian army, but at the same time, for now, huge battles, huge fights at the east of Ukraine, on Donbass, Donetsk, Lugansk, Kharkiv region, and situation is unpredictable because Russia for now have a lot of troops at this part of Ukraine and near border between Russia and Ukraine. Është një situatë ku kemi 8 milion refugjatë ende dhe ekonomia e vendit është thyer. Sigurisht që ka shumë problematika dhe luftime ende, sidomos në pjesën lindore të Ukrainës ku vijohet që të luftohet në Donbass dhe zona të tjera atje, por gjithsesi Ukraina një pjesë të territorit që u pushtua fillimisht e ka çliruar. Yep. We have very often like air strike and like missile strike to Ukraine, and for example, yesterday we had anti-aircraft alarm in Kyiv. Yeah, so it's like everyday problem, and all people in Ukraine, of course, feel the war and feel even because the economic situation is really like bad because. Not many work, and so on. But at the same time, we have huge help from the West. It's humanitarian aid, it's like military aid, and it's information help. So we stand with West this day. Kemi ende shumë bombardime, ka sulme nga ajri që ndodhin, është diçka e cila shqetëson shumë prej qytetarëve e Ukrainës. Shumë prej tyre janë pa punë, megjithatë kemi patur edhe shumë ndihmë nga Perëndimi, qoftë kjo në formën e ndihmës ushtarake, të armatimeve, por edhe ndihmë ekonomike në të njëjtën kohë. Ndërkohë do doja që të pyesim Andrejn, duke qenë që jeni fotoreporter, nga ana tjetër ka dhe shumë gazetarë të tjerë të cilët sillin në kohë reale të gjitha gjërat që po ndodhin atje. Sa e vështirë është të dokumentosh krimet që po ndodhin në tokën tuaj? I want to ask you as a reporter, as a photojournalist, as to how difficult it is to document all the crimes that the Russian army has caused in Ukraine. Of course, it's difficult. It's unsafe. Because during this war I tried to be careful, but 2 times I was under direct shelling. First time it was like mortar attack on March 6th, near the Irpin Bridge, and second one was in August. It was like cluster munition attack, and like honestly I even don't count the amount of the shell around me in Bakhmut when I was like 1 month ago in Bakhmut. So every second you can hear explosion. Like 1 second,
Mund të dëgjosh, sigurisht që është e vështirë që ti dokumentosh këto sepse her pas here është edhe shumë e pasigurt. 2 herë un kam qenë në bombardime direkte të predhave, herën e parë në datën 6 mars në Irpin, pastaj më ka ndodhur sërish në muajin gusht dhe nuk po fus këtu pastaj edhe situatën në Bakhmut, e cila ka qenë shumë e vështirë ku predhat e bombardimet dëgjohen sekond mbas sekonde. Andrew, what about the destroyed places in Ukraine so far? How is that going, and what about the end of the war at all? Is there any hope? A ka ndonjë shpresë që lufta të mbarojë së shpejti dhe për sa i përket zonave të shkatruara në Ukrainë, cilat janë ato për momentin? Central part of Ukraine, like near Kyiv, Bucha, Irpin, and these like small villages, there are a lot of like help from the west and from inside of Ukraine, and Ukrainian almost rebuild it. Yeah, but at the same time, the west of Ukraine. For example, I drive from Slavyansk to Liman, and it's like distance of 100 kilometers, and completely all villages is destroyed. So it's like billions and billions of the money we need just to restore it. Yeah, and some villages it's like much more easy to completely like destroy and build new one. And at the same time, for now, I hope we will win. Yeah. But it will be long war, as I see now, because Russia now have like hundreds of thousands of the mobilized new troops near Ukrainian border. They now don't think about the blitzkrieg, the fast war, but at the same time they are ready for long war. Është e vështirë situata, sidomos ka pasur zonat si ishte Irpini për shembull apo Bucha që janë shkatruar, edhe pjesa perëndimore e Ukrainës gjithashtu janë qindra kilometra, të cilat nëse i përshkon do të shikosh fshatra pafund të cilët janë shkatruar në një formë të tillë e cila do të ishte më mirë ti sheshosh fare dhe ti fillosh nga fillimi, sepse riparimet do të ishin pamundur, andaj do duhen miliarda dhe miliarda euro apo dollar që të rindërtohet. Është një punë shumë e madhe përpara. Ndërkohë që ende janë qindra mijëra trupa ruse që janë të mobilizuara dhe shpresa jonë është për një luftë që mbaron shpejt, por nga sa duket ata janë gati për një luftë të gjatë. Sta po e mbështet popullin qeveria e Zelenskit. So what's the support of the people for the Zelensky government? It's a very big support because Zelensky is like our leader, yeah, and his decision is like the same as regular people, as regular society. And in Ukraine we have like for now like very big democracy society, and so people support him because sorry, it's okay, because he like no. He real hero of Ukraine. Sigurisht që mbështetja për Zelenskin është shumë e madhe, ai është udhëheqësi ynë edhe përfaqësuesi më i miri i popullit të Ukrainës, ndaj kjo është forca e një shoqërie demokratike siç e jona është në mbështetjen e këtij udhëheqësi. What about everyday life? You know, having a coffee in the morning and getting up and going to work. I know that people still keep their businesses running. I know it's very difficult. A lot of businesses are closed, but a lot of them are still open. So it's a sense of people trying to continue and have a sense of normality, even though the shelling is there and nothing is really normal. Pyes si është jeta e përditshme, ajo situata ku njerëzit mundohen që të jetojnë normalisht, ngrihen të pinë një kafe në mëngjes apo që hapin ato dyqane, ato fabrikat vogla që kanë. Tell us about that. Everyday life is hard, but at the same time Ukraine passed a lot of like economic crisis after Soviet Union was broken, and Ukrainian people adopted for this like situation. And even now I am sitting in the cafe with it's a new open cafe near my house, and you see like people try to sell clothes and try to sell the coffee and build a normal life.
Është e vështirë realisht sepse jemi në luftë, thot Andrej, dhe po ne jemi mësuar sepse Ukraina ka kaluar disa kriza ekonomike qysh nga rënja e Bashkimit Sovjetik. Megjithatë, njerëzit mundohen që të ruajnë një sens të normalitetit. Jam në këtë kafe dhe na i tregon që brenda në kafe përveç se po shesin kafe, po shesin edhe rroba, pra mundohen që të me ato hapësira që kanë të bëjnë ç'është e mundur për një vazhdim ekonomik. Yeah. But at the same time, of course, like we have, due to United Nations statistics, 8 million of refugees, and a lot of businesses destroyed because, like, for example, if 30% of the employee go out from the country, like, and became a refugee, you can't build successful business. But we're waiting till the end of the war, and as I said, like, Ukrainian for now very like adopted for the economic crisis and for all this war, like, so on. So I hope after the end of the war we rebuild our businesses very fast. Ideja është që shumë biznese ndërkohë janë shkatruar, janë dëmtuar rënd sepse ka një popullsi shumë të madhe e cila është larguar edhe është e vështirë që të mbash një biznes të vazhdoj punën normalisht kur ke mungesa të stafit me 8 milion njerëz që janë të larguar nga një popullsi prej 44 milion. Kështu që gjithsesi ne po presim për fundin e luftës, po presim për procesin e rindërtimit dhe jemi gati për këtë. Andrew, you mentioned something about the aid and the support of United States of America and also the European Union, but do you have any message to the whole world? Pak më herët Andrew përmendi dhe suportin, por edhe ndihmën e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, por nëse ka një mesazh nga vetë ai drejtuar të gjithë botës. Yes, I have a message. First one is like thank you very much for support of Ukraine, because without this support Russia beat us like very fast. At the same time, just Ukraine now stand between the Russia and between the European Union, because otherwise Russia will go ahead and destroy the European economy like very hard, and maybe like invite some European countries. And we need to stand together just because we don't have other choice, because it's like freedom of speech, freedom of movement, and we need to protect it. Kemi mesazhi im për botën është faleminderit për mbështetjen, pa të cilën Ukraina do të kishte rënë ndaj Rusisë dhe do të kishte rënë shumë shpejt, por gjithashtu dua të them se Ukraina tani po shërben si një mur midis Rusisë dhe botës, sepse nëse Ukraina nuk do të kishte rezistuar, nuk do të kishte qëndruar, Rusia do të kishte avancuar edhe më tutje, ndoshta të tjera vende evropiane do të kishin provuar pushtimin rus. Ndaj kjo është një situatë. Ndërkohë, një pyetje e fundit, lufta në Ukrainë sigurisht që ka sjellë edhe probleme ekonomike, edhe varfëri në Europë, por edhe në vende të tjera. A mendoni se resurset që ka vendi juaj janë një nga arsyet sepse e kemi këtë luftë tashmë midis Rusisë dhe Ukrainës? Do you think that it's the resources that Ukraine has? A lot of people, consume food that grows in Ukraine. You think that's a reason why Russia attacked? It's like few reasons. First of one, Ukraine, like, it's really big resources center and big science center, because all Ukrainian smart and all like Russian space industry, a lot of military industry, metallurgy was in Ukraine. And second reason is like Lenin said this word, like, without Ukraine, Soviet Union is not possible. So like Putin is like new Soviet Union leader. He wants to be, but at the same time we don't want to be the Soviet Union, we want to be free. Sigurisht që Ukraina është një burim i madh i të ardhurave dhe ushqimit që shkon nëpër botë, është një vend ku ka shumë shkencë, ka teknologji, ka metalurgji dhe industri të tjera, sepse gjatë Bashkimit Sovjetik shumë prej këtyre ishin të vendosura pikërisht në Ukrainë, dhe duke qenë që Putin dëshiron që të rikrijojë Bashkimin Sovjetik, të jetë udhëheqësi i ri Bashkimit Sovjetik, atij i duhet Ukraina, pra nuk e bën dot këtë pa Ukrainën. So what do people in Ukraine think about Putin? What is their spirits like for the near future?
tell us about how you guys are feeling 1 year today after the war started. It was very hard year, and people, of course, like want to live in peace here, but at the same time, Ukrainian like hate Putin. It's like very often in shops on the street, on street markets, when I had conversation with people, they said like, when this like man will die. So it's like. Do you have any name for him? How do you call him? Për ta përthyer vetëm një sekondë, është ka qenë një vit I vështirë sigurisht. Would you say yeah, please repeat that. We have bad word like Putin хуйло. It's like typical in the people's conversation. It's like Putin like, sorry, but I will say it like fucking like. Yeah, understandable. Por që kanë ca fjalë të zgjedhura për të etikatuar zotin Putin, dhe kjo është e kuptueshme në gjuhën e bisedore të njerëzve për ditë aty, po thotë që është një vit I vështirë dhe këtë mund ta dallosh urrëtitjen që kanë në Ukrainë për Vladimir Putin. Sa që I urojnë vdekjen. Në çdo bisedë që ti bën me njerëzit në rrugë, në dyqane, kudo, është diçka që është evidente dhe sigurisht që I urojnë. Thonë kur do të vdesi ky njeri. But what about, this is our last question, Andrei, because a situation like this will cause a lot of pain. People have lost their family members, they've lost everything they owned, they've lost their way of life, they've been separated, 8 million refugees as you mentioned. What about the feelings towards the Russian people? Because it's also, causes this tension. I know that it's Putin that's, commanding the war, but what do you think about the future relations to everyday Russians, between Ukrainians and Russians? Pyes se si ndjen ata, e si mendon se do të ndjen karshi popullit rus që nuk përfaqësohet domosdoshmërisht nga një njeri si Putin. Normal relations in future, if war will end, will not possible for many years. But at the same time, when I had conversation with a lot of people around me, they realize the cause of all it is propaganda, and like Russian society just have weakness from this like Putin's propaganda for dozen years, and Russian is also people, they have families, they have children, and like main hope of Ukrainian to stop it and to protect own life, and in future we will decide what to do with Russian relation. Marrëdhënie normale midis popullit rus dhe popullit Ukrainës do të duan shumë kohë që të riparohen, sepse shumë prej tyre janë edhe pre propagandës ruse. Gjithsesi, halli ynë I parë është në përfundimi I kësaj lufte dhe pastaj pajtimi dhe arritja një normalizimi me rusët do të marrë sigurisht do të marrë kohën e vet. We have about 1 minute left, but I will want to ask you this. What's in this first year of war? What's the worst thing that you've seen, that you've witnessed? The pyetja cila është gjëja më e keqe që ka dëshmuar si fotoreporter? No, maybe the most worst things, it was like death of the family, woman, 2 children, and a man at the European bridge. And after that, I saw hundreds of bodies and hundreds of deaths. And for now, I have professional deformation, so my pain is not so like hard now. But at the same time, I realize we have a lot of PTSD inside country. And maybe me also have some kind of PTSD or like big professional deformation because I saw of that. Yeah. Familje që kanë parë, familje që kanë humbur jetën që të gjithë, 2 fëmijë, nëna, babai, kjo ka qenë në urën e Irpin atje, e që atëherë kanë parë qindra trupa të vdekur, por që patjetër që unë jam I traumatizuar dhe do të kem atë depresionin e traumës post-traumatik në vazhdim, dhe kjo është diçka që domethënë me fjalë tjera Andrei po thotë se është impir, siç do të ishim shumë prej nesh duke dëshmuar ato çfarë ai dëshmon si fotoreporter. Well, Andrei, we wish you well. Thank you for taking time this morning. Dhe siç e shikoni ai është faleminderit ty. Është në një kafene sot mëngjes.
you have all our support and our attention, and we wish you well. I met a guy yesterday who is from Albania, and he lives and works in Ukraine. He works for a bank there, an international bank, and he's been there the whole time. And he's here just for a conference. There's Albanians in Ukraine, and they're staying as well. Thank you very much. Faleminderit. Po i thosha se si takova dje një zotëri i cili punon për një bankë ndërkombëtare dhe është në bordin e kësaj banke në Ukrainë, me mbiemrin Zotaj, s'po e përmend tani. Po është shqiptar dhe është vendosur atje që nga viti 2020. Dhe pastaj 2 vjet më vonë filloi lufta dhe dje po tregonte se si ata ja kanë dalë për të mbajtur bankën hapur pavarësisht të gjithave, sidomos në ato fillimet bën një kartë speciale që mund të tërhiqe para sepse njerëzit u duheshin cash që tiknin e të bënin ato përgatitjet e tyre për shpëtuar fëmijët e tjerë, kështu që kishte një histori shumë interesante, por që ka shqiptar që jetojnë, që punojnë në Ukrainë, cilët nuk janë larguar pavarësisht se Kievi është nën bombardimin e pastaj. Dhe i themi dhe Andrews që e kanë të gjithë vëmendjen edhe mbështetjen tonë si popull. Me aq sa mundemi, pavarësisht se jemi një vend i vogël. Andrew, we thank you so much. Të falenderojmë dhe kalofsh sa më mirë në ato kushte. Have a nice day. Faleminderit and have a nice day. Goodbye. Enxhi Nasufi, zonjën zotërinj me ne nga Ukraina sot në mëngjes drejt për drejt në këtë 1 vjetor të luftës.